Ju përshëndes të gjithë nderuar zonja dhe zotrin, ju urojmë mirëseardhje në ABC News. Un jam Juli Xhokaxhi, në orën e vjetër do të jemi bashkë për të përcjellë të gjitha zhvillimet e ditës. Do të ndalim më një herë tek ngjarja e rëndë regjistruar mëngjesin e sotëm në qytetin e Fierit, aty ku një 50 vjeçar në sy të bashkëshortes së tij në lagjen Sheqi Madh është ekzekutuar me një plumb në kokë. Do të kem lidhje të drejtë për drejtë Valbona Davidi nga Fieri. Valbona, përshëndes. Cila ka qenë skena e ngjarjes dhe cili është viktima? Po Juli, ne ndodhemi pikërisht në vendin ku 50 vjeçari ka vdekur, pra si pasojë e plumbave që ka marrë, ka rënë i vdekur për dhe. Nga jo që mësuam nga banorët dhe në fakt edhe nga pamjet, është e qartë se viktima bashkë me bashkëshorten kanë qenë duke marrë pikërisht këtë kthes, pra duke u kthyer në këtë rrugicë për të dalë në rrugën kryesore. Është një itinerar në fakt që mësuam se është i përditshëm për 50 vjeçarin dhe gruan e tij, sepse këta të fundit, rreth orës 5:30 minuta apo 5:45 minuta çdo ditë, dilin nga shtëpia e tyre që është në drejtimin përballmeje disa metra larg prej këtu për të shkuar në punë. Fillimisht bashkëshortja dhe më pas viktima, i cili punonte në një nga nën kontraktorët e Bankers Petroleum, pra në sektorin e naftë nxjerrjes. Pasi dërgonte grua në punë, pinte kafen, mësuam nga banorët dhe pastaj shkonte vetë në punë. Ky pra ka qenë momenti kur autori pikërisht këtu ku ndodhem unë tani është këmbyer sipas të dhënave dhe burimeve që un kam nga familja e viktimës. Është këmbyer me viktimën dhe me bashkëshortin e tij, ka bërë dy hapa dhe është kthyer. Është kthyer për të qelluar. Ka qelluar fillimisht me plumb pas koke, me një armë zjarri tip pistolet, të paktën këto janë burime të konfirmuara nga policia, por më pas, pasi viktima, baba i dy fëmijëve, ka rënë i vdekur për dhe, me fytyrë për dhe, e ka qelluar sërish në trup. Policia ka gjetur këtu në vendin e ngjarjes pas një pune të gjatë në fakt sipas banorëve, sepse ka zgjatur të paktën 45 minuta kërkimi për gëzhojat, 6 gëzhoja, të paktën nga dëshmia që un ka marr pikërisht nga familja që ndodhet këtu pranë vendit të ngjarjes dhe që kanë qenë të parët që kanë dëgjuar krismat. Më pas gjithë lagja ka qenë e alarmuar dhe është tronditur nga thirrjet dhe ulërimat e bashkëshortes, e cila ka thënë për arsye që ende nuk i kemi të qarta, duke bërtitur dhe në tronditje sipër ka thënë se ishte ngatruar shënjestër. Pra shprehimisht bashkëshortja e 50 vjeçarit ka thënë e keni ngatruar, nuk është ky. Këto kanë qenë thirrjet e vazhdueshme dhe të përsëritura që ka bërë bashkëshortja deri në momentin që ajo më pas është marrë nga familjarët dhe efektivët e policisë për të qetësuar dhe më pas për të marrë në pyetje. Dhe fakti se është këmbyer me autorin ka qenë është pjesë e dëshmisë fillestare që ka bërë bashkëshortja në polici, sepse mësohet pikërisht nga brenda familjes se ka thënë në polici se është këmbyer me autorin. Ky i fundit ka qenë i maskuar. Nuk dihet nëse ka qenë i maskuar me maskë, me maskën tashmë të zakonshme për shkak të koronavirusit, por ka patur kapuç. Pra, përveç maskës ka patur edhe kapuç në kokë. Më pas mendohet se është larguar pikërisht në këtë rrugë që siç e shohim, në fakt duhet të themi se në zonë vazhdojnë patrulla të tëra të policisë që të kërkojnë të dhëna dhe dëshmi, duke pyetur vazhdimisht banorët të zonës. Mendohet se ka kaluar këtu dhe është larguar në këmp. Nuk dihet nëse ka vazhduar rrugën në këmp apo më pas është pritur nga një automjet, por policia ka sekuestruar të paktën 12 kamera sigurie për gjatë zonës. E para është kjo këtu, nëse mund ta shohim qartë, është një banesë që ndodhet përballë shkollës 9 vjeçare, sepse duhet ta theksojmë vendi ku ka ndodhur ngjarja është përballë shkollës 9 vjeçare të lagjes Sheqi Madh dhe qendrës shëndetësore. Orari ka qenë i përshtatshëm për faktin se nuk ka patur shumë kalimtar në rrugë dhe do të ishte edhe më e rëndë pasoja ose tronditja që kanë pësuar banorët e zonës nëse do të ndofte në një orar që sikur se shojmë tani rruga është mbushur plot me fëmijë të shkollës, por ka qenë pikërisht i zgjedhur me sa duket orari kur viktima dhe bashkëshortja e tij shkonin në punë dhe pikërisht nga e njëjta rrugë, sepse nuk ka rrugë tjetër, është pikërisht rruga nga shtëpia për të dalë në rrugën kryesore. Po Juli, tani më thej që bashkëshortja ka bërtitur e keni ngatruar. Ndërkohë duket që viktima është ka qenë në ruajtje, le të themi, nga atentatori, nga personi që e ka ekzekutuar.
Çfarë ka dëshmuar bashkëshorti në momentin e parë në polici? Pra pse tha që e keni ngatruar? Mund të jetë dikush tjetër që mund të ketë po në atë zonë ndonjë fshinjë apo dikush tjetër konflikt? Dhe çfarë ke mundur të mësosh për viktimën? Çfarë konflikti mund të ketë patur ky? Pra në rast se i shohim të dyja pistat, ngatrimin e shënjestrës dhe realisht ndonjë konflikt të mundshëm të jetë. Po, Juli, është e vërtet që gjithçka ka ndodhur dhe forma dhe mënyra se si është zhvilluar krimi, dinamika e tij duket si një ekzekutim i pastër. Pra duket se vrasësi e ka studiuar mirë orën, vendin dhe mënyrën se si do ta kryente vrasjen. Por nga ana tjetër kemi pikërisht të dëshmit të bashkëshortes, të cilën e ka raportuar fillimisht në polici, por nuk dihet motivi pse e ka dhënë ajo këtë dëshmi. Ka qenë tronditja e saj e parë, në momentin që është shumë e kuptueshme në fakt, që në momentin që i kanë vrarë burrin përpara syve të saj, që e kanë ngatruar dhe duke menduar se ashtu sikur se thonë edhe banorët e lagjes, është një njeri pa precedent dhe i qetë, i respektuar, i pa përfshirë në konflikte, të paktën jo konflikte që mund të dihen apo të njihen publikisht nga banorët, mund të ketë qenë kjo arsyeja, pra tronditja, apo ndoshta autori mund të ketë ndodhur që ta ketë thirrur në emër dhe jo në emrin në emrin e viktimës. Pra, dy janë versionet. Megjithatë, vazhdimësia e dëshmisë së gruas pritet që të bëhet në orët në vazhdim, sepse tashmë ajo është kthyer në banesën e saj, pra dëshmia e parë ka qenë pikërisht kjo. Dhe vetëm kjo, nëse mund të themi kështu, sepse është kthyer në banesën e saj për të kryer ritualet dhe për të bërë nderimet bashkëshortit të saj tashmë të vrarë në një mënyrë të tillë të rëndë. Këtë do ta zbardhim ndoshta më vonë pasi të kryhet edhe ceremonia mortore, sepse sikur se thash zonja është këtu. Ndërkohë që viktima tham që punon në një nga kompanitë nën kontraktorët e kompanisë Bankers, ka punuar prej vitesh atje, pak më parë është vizituar edhe nga drejtues të kompanisë në të cilën punonte, të cilët kanë shprehur keqardhjen. Nga ana tjetër, pak minuta më parë, një nga patrullat e policisë është larguar pothuajse me shpejtësi këtu nga vendi i ngjarjes, mbetet për të parë nëse janë në gjurmë të autorit apo jo, apo të ndonjë adrese të mundshme të tij, por pjesa tjetër e patrullave të policisë vazhdojnë të jenë këtu. Po Juli. E kuptoj. A ka kamera sigurie në zonë, janë marrë ato, lagje shqiqimatë është në lagje e banuar dhe me shumë qarkullim normalisht dhe nuk mungojnë edhe bizneset aty. Ka kamera sigurie pranë vendit të ngjarjes? Po Juli, po e thash pak më parë Juli që janë 12 kamera sigurie të marra të sekuestruara nga policia. Pjesa e kamerave përballë mendohet që nuk ka filmuar, por nuk e di mend pse nuk ka filmuar, ose nuk ka filmuar sepse nuk ka qenë në gjendje pune, ose nuk ka mundur për shkak të rrezës që ka, sepse është një kamerë sigurie e vendosur përballë shkollës nënvjeçare dhe funksioni i saj në fakt ka qenë të ruaj shkollën, nuk ka qenë funksion për familjarët që pra është vendosur nga familjarët me marrveshje, po, nga deobori i shkollës. Kështu që kjo pjesë, kjo kamera e parë këtu, që është shumë pranë vendit të ngjarjes, mendohet që nuk ka të dhëna, nuk jep të dhëna. Por për gjatë rrugës ku mendohet se ka kaluar autori që është pikërisht kjo këtu, megjithëse nuk përjashtohet mundësia sepse këto janë dëshmi të para nga banorët, edhe policia vetë është tani këtu në vendin e ngjarjes dhe vazhdon të kërkojë të dhëna ashtu sikur se edhe ne, për të parë le të themi mënyrën apo adresën se nga është larguar, nga cila rrugë është larguar autori. Gjithsesi, për gjatë zonës, rrugës ku po flasim dhe për gjatë zonës janë të paktën 12 kamera sigurie të sekuestruara, të cilat janë në këto momente që flasim duke u parë dhe duke u kontrolluar nga efektivët e policisë.